Fluttrar, fluttrar kalter. Fluttrar, fluttrar kalter. U hiza lartë poshtë e van vi. Bikrarët delikate, prurjarë i shndritë. Kështu shfaqet e dhëndra, vetëm për një qasht. Pastaj si flutër është duket, sa po sy i hapë. Fluturon, fluturaj kalter, fluturon, fluturaj kalter, po hiza lartë poshtë e valvi, bikrahet delikate, pluhur i artë i shëndrit, kështu shfaqet zëndra, vetëm për një qasë, pastaj si flutër është duket, sa po sy i hapë.